Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku u takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Një ngjarje e mundshme kriminale është parandaluar në Sarandë pas një operacioni të policisë të koduar Silenciatori. Pesë persona kanë përfunduar në pranga, ndërsa gjatë ndërhyrjes janë sekuestruar armë zjarri, municion dhe një silenciator. Policia e Sarandës ka finalizuar operacionin Silenciatori duke ndërhyrë në kohë pas informacioneve të siguruara në rrugë operative për një aktivitet të dyshuar kriminal. Gjatë operacionit, dy persona u kapën në flagrancë në fshatin 6 pranë një lokali teksa kishin nxjerrë nga automjeti dy armë zjarri pistoleta dhe qëndronin në pritë në një zonë pa ndriçim. Në pranga ranë shtetasit me iniciale SM 32 vjeç, banues në Tiranë dhe shtetasi me iniciale AK 26 vjeç, banues në Kavajë. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet se grupi kishte udhëtuar drejt Sarandës me qëllim kryerjen e një vrasjeje. Në vijim të operacionit u arrestuan edhe tre persona të tjerë me iniciale VH 20 vjeç, VP 31 vjeç dhe FB 21 vjeç, të akuzuar për veprën penale moskallëzim i krimit. Gjatë kontrollit, policia sekuestroi dy pistoleta, municion luftarak, një silenciator dhe dy automjete që dyshohet se janë përdorur nga grupi. Operacioni u zhvillua nga shërbimet e Komisariatit të Policisë Sarandë në bashkëpunim me Forcën Kombëtare të Sigurisë Njësia Fier. Nën drejtimin e Prokurorisë vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave, identifikimin e objektivit të dyshuar dhe dokumentin ligjor të veprimtarisë së grupit. Protesta kundër qeverisë ka hyrë në ditën e saj të 66, ndërsa qytetarët vijojnë të kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, krijimin e një qeverie teknike 12 mujore dhe hetimin e tij nga SPAK. Për 66 ditë me radhë, qytetarë në disa zona të vendit vijojnë protestat e organizuara nën moton Revolucion Flamingo, duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Protestuesit deklarojnë se kërkesa për dorëheqjen e kreut të qeverisë është e panegociueshme dhe se mobilizimi do të vijojë deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Në protestat e vijuara gjatë ditëve të fundit, qytetarët kanë kërkuar gjithashtu ngritjen e një qeverie teknike me mandat 12 mujor, e cila sipas tyre do të krijonte kushtet për zgjedhje të reja. Një tjetër kërkesë e protestuesve është hetimi i kryeministrit Edi Rama nga Prokuroria e Posaçme, duke e konsideruar këtë si një hap të domosdoshëm për transparencë dhe përgjegjësi politike. Edhe këtë mbrëmje pritet që protestuesit të mblidhen sërish duke vijuar tubimet para institucioneve qendrore dhe thirrjet për ndryshim politik. Organizatorët kanë bërë të ditur se protesta do të vazhdojë çdo ditë, ndërsa numri i ditëve të mobilizimit tashmë ka kaluar mbi dy muaj. Një vatër zjarri në zonën e Ribanit në Mallakastër ka marrë përmasa të mëdha pasi era e fortë ka favorizuar përhapjen e flakëve, duke përfshirë sipërfaqe me pisha. Forcat zjarrfikëse po punojnë për izolimin e zjarrit. Një zjarr i përmasave të mëdha ka përfshirë zonën e Ribanit në Mallakastër, duke rrezikuar përhapjen në sipërfaqe të tjera pyjore. Flakët, të favorizuara nga era e fortë, janë përhapur me shpejtësi dhe kanë përfshirë kurorat e pishave, duke vështirësuar ndërhyrjen e ekipeve në terren. Forcat zjarrfikëse janë angazhuar për izolimin e vatrës dhe frenimin e avancimit të zjarrit, ndërsa kushtet e vështira atmosferike dhe temperaturat e larta kanë komplikuar operacionin e shuarjes. Autoritetet po monitorojnë situatën në vazhdimësi dhe u kanë bërë thirrje banorëve të tregojnë kujdes duke shmangur çdo veprim që mund të favorizojë përhapjen e mëtejshme të flakëve. Banorët e Divjakës kanë dalë për të katërtën mbrëmje radhazi në protestën kundër propozimit për shkrirjen e bashkisë së tyre me atë të Lushnjes, ndërsa në mbështetje të tyre është rreshtuar edhe kryetari i bashkisë. Qytetarët e Divjakës vijojnë protestat kundër reformës së re territoriale, e cila parashikon shkrirjen e kësaj bashkie me bashkinë Lushnje. Për të katërtën natë radhazi, banorët janë mbledhur në sheshin qendror të qytetit, duke kundërshtuar me forcë këtë propozim dhe duke kërkuar ruajtjen e statusit të Divjakës si njësi administrative më vete. Në mbështetje të protestës së qytetarëve janë shprehur edhe forcat politike lokale, administrata e bashkisë dhe kryetari Josif Gorrea. Banorët argumentojnë se Divjaka plotëson kriteret për të vijuar funksionimin si bashki më vete, duke u mbështetur në potencialin ekonomik dhe resurset natyrore që disponon, përfshirë Parkun Kombëtar Divjakë-Karavasta, pyllin, lagunën dhe zonën turistike të plazhit. Gjatë protestës, qytetarët kanë marshuar në rrugët e qytetit, duke u bërë thirrje edhe banorëve të tjerë që u bashkohen në kundërshtimin e reformës territoriale. Ata deklarojnë se çdo ndryshim administrativ duhet të bëhet vetëm pas konsultimit me komunitetin dhe duke marrë parasysh historinë, zhvillimin dhe interesat e zonës. Ministria e Drejtësisë u ka përcjellë autoriteteve franceze dokumentacionin zyrtar për ekstradimin e biznesmenit Ermal Beqiraj, i arrestuar pak ditë më parë në Francë. Kërkesa shoqërohet me vendimin e Gjykatës së Posaçme për masën e sigurisë arrest në burg. Procesi për ekstradimin e biznesmenit Ermal Beqiraj drejt Shqipërisë ka hyrë në një fazë të re, pasi Ministria e Drejtësisë ka dërguar te autoritetet franceze dokumentacionin përkatës. Sipas burimeve pranë Prokurorisë së Posaçme, SPAK i ka kërkuar Ministrisë përcjelljen e kërkesës zyrtare për ekstradim, së bashku me vendimin e Gjykatës së Posaçme, që ka caktuar ndaj Beqirajt masën e sigurisë arrest në burg. Biznesmeni u arrestua në Francë pak ditë më parë pasi u lokalizua nga autoritetet franceze gjatë një fluturimi me avion privat mbi një central bërthamor në Normandi, në një lartësi nën kufirin e lejuar. Sipas SPAK, bashkëpunimi me autoritetet franceze nisi pasi kishte dyshime se Beqiraj ndodhej në territorin e Francës. Hetimet kanë evidentuar disa pasuri me vlerë miliona euro, për të cilat Prokuroria e Posaçme ka kërkuar vendosjen nën sekuestro. Mes pasurive të identifikuara janë llogari bankare me vlerë mbi 2 milionë euro, dy apartamente dhe një kështjellë në departamentin Oise të Francës me vlerë rreth 2.6 milionë euro. Çështja ndaj Ermal Beqirajt lidhet me hetimet për aktivitetin e kompanisë Soft and Solution, të cilës Banka e Shqipërisë i shfuqizoi licencën për aktivitetin si institucion financiar i parasë elektronike. SPAK dyshon se Beqiraj është përfshirë në disa vepra penale, mes tyre pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, pastrim të produkteve të veprës penale dhe shkelje të barazisë në tendera publikë. Hetimet për dosjen e AKSHI-t kanë evidentuar gjithashtu pasuri të tjera të dyshuara, përfshirë një jaht luksoz me vlerë rreth një milion euro, që sipas prokurorisë dyshohet se është blerë nga Beqiraj, edhe pse rezultonte i regjistruar në emër të një punonjëseje të kompanisë së tij. SPAK ka sqaruar se prokurori Altin Dumani nuk ka marrë pjesë në hetimet e zhvilluara nga autoritetet italiane në Verona dhe se procedimi penal është iniciuar e ndjekur ekskluzivisht nga prokuroria italiane. Sipas institucionit, lidhja e vetme e Dumanit me çështjen ka qenë nënshkrimi i dokumentave institucionale për krijimin e një skuadre të përbashkët hetimore. Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar ka reaguar pas lajmeve mbi padinë e ngritur në Itali ndaj kreut të saj Altin Dumani, duke sqaruar se nuk ka qenë pjesë e hetimeve të zhvilluara nga autoritetet italiane dhe se procedimi penal është kryer nga vetë Prokuroria e Veronës. Në reagimin zyrtar, SPAK bën të ditur se shtetasi Petrit Çelaj është drejtuar më 20 maj dhe 18 qershor 2026 Drejtuesit të Prokurorisë së Posaçme me kërkesë për përjashtimin e prokurorit Altin Dumani nga procedimi penal numër 109 2023, ku janë të pandehur Marius Lulaj dhe Mario Çela, familjarë të Petrit Çelës. Si argument për këtë kërkesë ishte paraqitur kallëzimi penal i depozituar ndaj Dumanit në Itali. SPAK sqaron se kërkesa për përjashtim është shqyrtuar dhe se është rrëzuar në vendimin e datës 19 qershor 2026, pasi është vlerësuar e pambështetur në ligj dhe në prova. Sipas institucionit, dokumentacioni i paraqitur tregon se në prokurorinë pranë Gjykatës së Veronës është regjistruar një procedim penal për veprën e shpifjes mbi bazën e kallëzimit të Petrit Çelës ndaj Altin Dumanit. Megjithatë, vetë prokuroria italiane ka kërkuar arkivimin e çështjes më 21 prill 2026, kërkesë që është depozituar më 14 maj, ndërsa kallëzuesi ka paraqitur kundërshtim duke bërë që çështja të kalojë për shqyrtim në Gjykatën e Veronës. SPAK thekson se prokurori Altin Dumani nuk ka qenë pjesë e grupit hetimor të procedimeve penale të zhvilluara në Itali dhe në Shqipëri, nuk ka kryer asnjë veprim hetimor, marrje në pyetje, sekuestrim apo kërkesë për sekuestrim dhe se ka marrë dijeni për ekzistencën e procedimit penal në Itali vetëm në muajin maj 2026, pasi Prokuroria e Veronës kishte paraqitur tashmë kërkesën për arkivim. Sipas sqarimit zyrtar, elementi i vetëm që lidh Dumanin me bashkëpunimin ndërkombëtar është nënshkrimi, në cilësinë e drejtuesit të SPAK i një shkrese institucionale dhe i marrëveshjes për krijimin e skuadrës së përbashkët hetimore mes Prokurorisë së Posaçme dhe Prokurorisë së Veronës, një nismë e kërkuar nga autoritetet italiane. Në përfundim, SPAK thekson se nga kronologjia e ngjarjeve rezulton se kallëzimi i paraqitur në Itali lidhet drejtpërdrejt me interesin familjar të Petrit Çelës në procedimin penal numër 193 2023, ndërsa vetë kallëzimi është përdorur si bazë procedurale për të kërkuar përjashtimin e prokurorit Altin Dumani nga çështja. 37 vjeçari me iniciale AU ka ndërruar jetë në spitalin e traumës në Tiranë pas plagëve të marra në një aksident rrugor në segmentin Fushë-Arrëz Bajram Curri. Fillimisht u raportua për përplasje me një fuoristradë, por hetimet paraprake kanë zbardhur një tjetër dinamikë të ngjarjes. Një aksident i rëndë rrugor i ka marrë jetën 37 vjeçarit me iniciale AU, i cili u transportua në gjendje të rëndë drejt spitalit të traumës në Tiranë. Ngjarja u regjistrua në aksin rrugor Fushë-Arrëz Bajram Curri në zonën e fshatit Poravë. Fillimisht u dyshua se viktima ishte përplasur me një automjet tip fuoristradë, por verifikimet në terren kanë nxjerrë një tjetër version të dinamikës së aksidentit. Sipas të dhënave paraprake, 37 vjeçari ka humbur kontrollin e motomjetit dhe është përplasur me murin anësor të rrugës. Fuoristrada e ndodhur pranë vendit të ngjarjes nuk ka qenë e përfshirë në aksident, por drejtuesi i saj është ndalur për t'i dhënë ndihmë të dëmtuarit. Pas aksidentit, 37 vjeçari është transportuar fillimisht në spitalin e Bajram Currit dhe më pas me helikopter drejt Tiranës, por nuk ka mundur t'u mbijetojë plagëve të marra. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të shkaqeve dhe rrethanave të aksidentit. Sipas njoftimit paraprak të policisë rreth orës 8:45 në aksin Fushë-Arrëz Fierzë dyshohej fillimisht për një përplasje mes një automjeti me drejtues shtetasin me iniciale KH, 59 vjeç, dhe motomjetit të drejtuar nga shtetasi me iniciale AU. Grupi hetimor vijon punën për përcaktimin e plotë të dinamikës së ngjarjes. Një banesë dykatëshe në Fier Shegan është përfshirë nga flakët pasditen e sotme. Dy bashkëshortë të moshuar janë nxjerrë në kohë nga banesa me ndihmën e familjarëve dhe fqinjëve, ndërsa ndërhyrja e zjarrfikësve ka parandaluar përhapjen e zjarrit. Një zjarr ka përfshirë pasditen e kësaj të hëne një banesë dykatëshe në zonën e Fier Sheganit, ku jetonin dy bashkëshortë të moshuar. Flakët janë konstatuar fillimisht në katin e poshtëm të banesës, ndërsa familjarët, sapo kanë parë tymin dhe zjarrin, kanë njoftuar shërbimin zjarrfikës. Me ndihmën e të afërmve dhe fqinjëve, dy të moshuarit janë nxjerrë nga banesa në mënyrë të sigurt, ndërsa në vendngjarje kanë mbërritur dy mjete zjarrfikëse nga Lushnja. Ndërhyrja e shpejtë e zjarrfikësve bëri të mundur vënien nën kontroll të flakëve dhe parandalimin e përhapjes së zjarrit në banesat përreth. Në vendngjarje ka mbërritur edhe ambulanca për të verifikuar gjendjen shëndetësore të dy bashkëshortëve të cilët fatmirësisht nuk kanë pasur dëmtime. Sipas shërbimit zjarrfikës dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, ndërsa vijojnë verifikimet për përcaktimin e plotë të rrethanave. Vijojmë me informacione nga Kosova. Lista Serbe ka ankimuar në Gjykatën Kushtetuese vendimin e Gjykatës Supreme për certifikimin e rezultateve të zgjedhjeve parlamentare të qershorit. Lëvizja vjen në prag të seancës konstruktive të Kuvendit të Kosovës, ndërsa partitë politike vijojnë negociatat për formimin e institucioneve të reja. Lista Serbe ka dorëzuar ankesë në Gjykatën Kushtetuese të Kosovës kundër vendimit të Gjykatës Supreme që konfirmoi rezultatet e zgjedhjeve parlamentare të mbajtura në qershor. Partia më e madhe e komunitetit serb në Kosovë kundërshton mandatin e deputetit Nenad Rashiq, i cili fitoi një nga 10 vendet e rezervuara për përfaqësuesit serbë në Kuvend, duke pretenduar se ai ka marrë vota edhe në zona ku nuk jeton komuniteti serb. Lista serbe e mbështetur nga Beogradi zyrtar fitoi 9 nga 10 mandatet e rezervuara për komunitetin serb, ndërsa çështja e mandatit të Rashiqit është kthyer në një pikë të re tensioni publik. Ankesa është paraqitur vetëm pak ditë para seancës konstruktive të legjislaturës së re e parashikuar të mbahet më 6 gusht. Ndërkohë, lideri i Vetëvendosjes Albin Kurti dhe kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, pritet të zhvillojnë takime për formimin e institucioneve të reja. Ekspertë të çështjeve juridike vlerësojnë se ankesa e Listës Serbe nuk pengon automatikisht krijimin e institucioneve, përveç rastit kur Gjykata Kushtetuese vendos një masë të përkohshme. Sipas tyre, mandati i deputetit mbetet i vlefshëm deri në një vendim tjetër të organit kompetent, ndërsa argumenti se një kandidat nuk mund të marrë vota nga komunitete të tjera nuk ka bazë të qartë ligjore. Çështja e mandateve të rezervuara për komunitetet jo shumicë është diskutuar edhe më herët në Kosovë. Kushtetuta garanton 20 vende të rezervuara në Kuvend, 10 prej të cilave i përkasin komunitetit serb dhe 10 komuniteteve të tjera. Ndërkohë Kosova vijon të jetë në një proces të zgjatur institucional, pasi gjatë një viti e gjysmë ka zhvilluar tri palë zgjedhje për shkak të vështirësive në krijimin e shumicave politike dhe formimin e institucioneve të reja. Një 24 vjeçar shqiptar humbi jetën pasi u godit disa herë me thikë gjatë një konflikti në Vescovato, në provincën e Kremonës, Itali. Për ngjarjen është ndaluar një 32 vjeçar italian, ndërsa hetimet paraprake flasin për një konflikt të nxitur nga motive pasionale dhe xhelozia për një vajzë. Mbrëmja e së hënës u shënua nga një ngjarje e rëndë në Vescovato të provincës së Kremonës në Itali, ku një 24 vjeçar shqiptar mbeti i vrarë pas një sulmi me thikë. Viktima i identifikuar si Dalipaj N u godit të paktën 3 herë në zonën e qafës gjatë një konflikti të dhunshëm në qendër të qytetit. I riu u transportua me urgjencë në spital në gjendje kritike, por nuk arriti t'u mbijetonte plagëve dhe ndërroi jetë pak pas mbërritjes. Për ngjarjen është ndaluar 32 vjeçari italian Mattia Miraglia, banues në Vescovato dhe pa precedent penal. Edhe ai ka mbetur i plagosur gjatë përleshjes dhe ndodhet në mbikëqyrje në spitalin Maggiore, ndërsa autoritetet po shqyrtojnë pozicionin e tij. Sipas hetimeve paraprake të karabinierëve, konflikti dyshohet të ketë nisur më herët në një lokal në Cremona, ku mes palëve ka pasur një debat për motive pasionale të lidhura me xhelozinë për një vajzë. Pas përplasjes fillestare situata u duk se u qetësua, por më vonë 24 vjeçari shqiptar së bashku me vëllezërit e tij u drejtua drejt banesës së 32 vjeçarit në Vescovato. Sipas rindërtimit paraprak të ngjarjes, italiani doli nga banesa i armatosur me thikë, plagosi fillimisht në bark njërin prej vëllezërve të viktimës dhe më pas goditi për vdekje 24 vjeçarin. Autoritetet italiane vijojnë hetimet për të sqaruar plotësisht dinamikën e ngjarjes, motivet e konfliktit dhe përgjegjësitë penale të personave të përfshirë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme, deri atëherë mirutakofshim.